Në komunën e Tetovës, shkollat fillore dhe të mesme kanë hapur dyert për nxënësit e dy niveleve të arsimit, ati fillor dhe të mesëm. Komuna e Tetovës ka gjithsej 12 shkolla fillore dhe 7 shkolla të mesme, gjatë periudhës së pushimeve verore në shumë shkolla fillore dhe të mesme të komunës së Tetovës. Janë bërë disa renovime të ambienteve shkollore për të qenë gati për fillimin e vitit të ri shkollor. Për të parë nga afër fillimin e vitit të ri shkollor dhe për të uruar nxënësit dhe mësimdhënësit për një vit të mbarë dhe të suksesshëm, kryetarja e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, ka vizituar sot shkollën fillore Naim Frashëri në Tetovë, ku ka takuar nxënësit dhe mësimdhënësit e kësaj shkolle. Ajo me këtë rast ka përgëzuar drejtorët e shkollave për punën e bërë gjatë pushimeve verore për të qenë gati për një vit më të mbarë. Kryetarja Arifi gjithashtu ka siguruar drejtorët dhe mësimdhënësit e shkollave se mbështetja institucioneve lokale nuk do të mungojë edhe në të ardhmen, me qëllim që edhe më tej të ngritet cilësia e mësimdhënjes dhe mësimdhënjes në shkollat fillore dhe të mesme të komunës së Tetovës. Normalisht në fillim fare dëshiroj të përgëzoj të gjithë stafin drejtues, do me thënë edhe të sektorit të arsimit, po edhe të gjithë drejtorët e shkollave, për punën që kanë bërë gjatë vedhës në të gjitha shkollat pa përjashtim. Ajo që shoh këtu dhe që shoh në të gjitha shkollat është fakti që gjatë tërë verës është punuar, janë bërë punë për të pasur një fillim vit sa më të mbarë. Normalisht unë atyre ju uroj një vit të suksesshëm në kuptimin e kualitetit, po edhe ne do vazhdojmë ashtu si edhe vitet tjera, në bazë të mundësive tona maksimale të kursimeve që kemi, të përkrahim shkollat që të bëjnë investimet e tyre dhe të lobojmë për projekte të ndryshme dhe investime tjera përsa i përket shkollave në komunën e Tetovës. Mendoj se sasia investive ne kemi raportuar në mënyrë të rregullt është kështu e kënaqshme, mirë po me gjitha të mendoj se duhet që të vazhdojmë akoma më tepër për të rritur edhe kualitetin edhe të infrastrukturës, po edhe të mësimdhënjes dhe mësimdhënjes. Uroj do me thënë një fillim viti të mbarë. Në ndërkohë edhe drejtori i shkollës fillore Naim Frashëri Xhelal Alili deklaroi se në këtë shkollë gjatë verës janë bërë të gjitha parapërgatitjet e nevojshme që ky vit shkollor të fillojë mbarë. Ai një herë uroi të gjithë mësimdhënësit për një vit sa më të mbarë dhe të suksesshëm. Ashtu siç e përmendë edhe kryetari, jemi përgatitur për një fillim të mbarë të shkollor. Jemi përgatitur edhe anën teknike edhe anën administrative që do thotë sot filloi viti shkollor mbarë dhe me mirë. Ju urojë gjithë punësuarve shëndet, mirësi dhe të japin maksimum në procesin edukativ arsimor. Ndryshe në këtë vit shkollor, shkollat fillore të qytetit të Tetovës do të presin për afërsisht rreth 1300 nxënës të rinj, të cilët për herë të parë do të ndjekin mësimet në këto shkolla. Kryetari Arifi gjatë ditës së sotme krahas vizitës së saj në shkollën fillore Naim Frashëri, ka vijuar më tej me vizita edhe në shkollat tjera të Tetovës për të ndjekur nga afër punimet të cilat janë realizuar gjatë stinës së verës, si dhe për të uruar nxënësit dhe mësimdhënësit për një vit sa më të mbarë.